Pastumanës puna për ndërtimin e zonave të dëmtuara nga tërmeti pritet të nisë edhe në vorë. Ministrja Elvar Margariti, në detyrën e koordinatorës së projektimit, prezantoi planin rindërtues të vorës, ku përfshihen jo vetëm ndërtimi banesave të shkatruara, por edhe infrastruktura përreth. Zona përfshin një sipërfaqe prej 45.000 metër katror, ku pjesa më e madhe është për banim dhe tjetra për shërbime dhe institucione. Deri më tani, numri i aplikimeve të banorëve është mbi 3.000. Plani i rindërtimit do të mundësoj krijimin e një unaze, duke shmangur lëvizjen e mjeteve brenda qytetit, me qëllim për të krijuar së më shumë rrugë vetëm për këmbësorët. Pritet që brenda 3 muajve në vorë të nisë zbatimi i projektit, pra rindërtimi i banesave, proces që do të ecë paralelisht me zhvillimin e infrastrukturës.